muajit të kulturës franceze, e cila njihet edhe si pranvera frankofone në Palatin e Kulturës Margarita Tutulani, nxënësit e shkollës La Pardas kanë prezantuar në kuadër të këtij projekti pra komedinë Kopraci të Molierit. Në kuadër të muajit të promovimit të kulturës franceze, e cila njihet edhe si pranvera frankofone, në Pallatin e Kulturës Margarita Tutulani është vënë në skenë nga nxënësit e shkollës Astrid Hyka Kutalli, komedia e Molierit Kopraci. Të pranishëm për të ndjekur këtë shfaqje ishin mësues nxënës, si edhe pjesëmarrës të tjerë. Nxënësit të cilët interpretuan në këtë shfaqje spikasnin për interpretim dhe njohuri mjaft të mira të gjuhës franke, si dhe ishin përzgjedhur dhe organizuar nga mësuesja e lëndës Mimoza Bujaraj. Në një intervistë për televizion Imperati, ajo foli më tepër rreth organizimit të kësaj shfaqje dhe bashkëpunuesit të cilët ndihmuan për të vënë këtë shfaqje në skenën e Pallatit të Kulturës. Ky aktivitet zhvillohet në kuadër të muajit të promovimit të kulturës franceze, e cila quhet edhe pranvera frankofone. Shkolla jonë përgatiti një pjesë, një komedi të Molierit, Kopracin. Atëherë organizimin e bëra unë, mësuesja e lëndës e gjuhës franke, Mimoza Bujaraj, në bashkëpunim me drejtorinë e shkollës. Gjithashtu ky u quajt një projekt ndër institucional, pasi në këtë projekt u përfshin drejtoria arsimore e Beratit, bashkia dhe Pallati i Kulturës. Normal që do përfshiheshin nxënësit të cilët kishin njohuri shumë të mira të gjuhës franke dhe talent në interpretim dhe gjuha, sepse janë të lidhura bashkë, nuk mund të interpreton të dikush që nuk mund të fliste frëngjisht. Që të organizohesh një punë këtu, bënë në bashkëpunim? Po, me institucionet si që janë Dari, Bashkia dhe Pallati Kulturës, të cilat desha edhe t'i falenderoj për bashkëpunimin. Komedia Kopraci e Molierit në tematikën e saj demaskon me forcë të madhe fuqinë shkatëruese të paras dhe godet Kopracin, e cila u vënë në skenë me mjaft originalitet nga këta nxënës të talentuar.